Ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri, Luigi Soreka, ka qenë i qartë teksa ka folur nga Gjirokastra për lumin e Vjosës dhe mundësinë e disa investimeve në të. I shoqëruar nga Ambasadoria e Holandës dhe Austrisë, ai ka thënë se Unioni Evropian mbështet nismën për ta shpallur vjosen park kombëtar. Djenë e patëm një diskutim jaftë fryqëm jo vetëm e ekspertët, por dhe me komunitetin që jeton në gjithë zonën e lumit vjosë dhe ideja ka qënë se si mund të kthejet kjo zonë në një park komtar. Dhe ne në lidhje me këtë qështje kemi mbështetur këtë iniciativë për të aktuar vjosa në një park komtar. Për fajsu e si bashkëmit e Europian në vendin tonë ka thënë gjithashtu se për gjdo projekt në rumin vjosa, duhet një konsultim i gjerë me të gjitha këtorët e përfshirë. Ne po e ndjekim të qështje nga afor me një vëmendje të posatshme dhe të veçantë. Do të vazhdojmë të ndjekim atë dhe a kemi bërë të qarta edhe qeveriz dhe autoriteteve që ajo që dëshirojmë ne është që duham të shojmë një konsultim të plot me ekspertët e mjedisit, por dhe me komunitetin e zonës. Më herët, iniciativën e shpalli së lumit vjos, park kombëtar, e kanë mbështetur edhe figurat të rëndësishme, nga vendi, por edhe bota.